Presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara Donald Trump do të emëroi Elon Musk në një rol që synon të krijojë një qeveri më efikase duke i dhënë edhe më shumë ndikim njerëzit më të pasur në botë, i cili i dhuroi miliona dollar për të ndihmuar Trump që të fitonte zgjedhjet presidenciale. Musk dhe Vivek Ramaswamy, i cili garoi brenda Partisë Republikane për të marrë kandidaturën presidenciale, do drejtojnë së bashku një departament të sapo krijuar për efikasitetin e qeverisë. Entitet që sipas Trump do të operoj jashtë ekzekutivit amerikan. Trump tha se ky departament i ri do të realizoj ëndrat e kamotshme të republikanëve, duke ofruar këshilla dhe udhëzime nga jashtë qeverisë, duke sinjalizuar se rolet e Musk dhe Ramaswamit nuk do të kenë nevojë për miratimin e Senatit për emërimin e tyre. Një gjë e tillë do t'i mundësonte Musk që të qëndronte në krye të kompanive të tij. Tesla, rrjetit social X dhe kompanisë së prodhimit të raketave SpaceX. Musk dhe Ramaswamy do të mundësojnë administratës sime të zhduk burokracitë qeveritare, që të zvogloj numrin e rregulloreve të tepërta, që të shkurtoj shpenzimet e kota dhe që të rikonstruktoj agjensitë federale. Departamenti i ri do të punoj me shtëpinë e bardhë dhe zyrën për menaxhim dhe buxhet për të udhëhequr reformat në shkallë të gjerë dhe për të krijuar një qasje të formës si për Marse, ndaj qeverisë që nuk është parë më parë, theksoi Trump. Puna e këtij departamenti, sipas Trump, do të përfundojë më 4 korrik 2026 në 250 vjetorin e nënshkrimit të deklaratës së pavarësisë së SBA-s. Paratuaja po shpërdorohen dhe departamenti për efikasitet të qeverisë do të rregullojë këtë problem, deklaroi Elon Musk gjatë një tubimi elektoral përpara zgjedhjeve të 5 nëntorit.